Vetëm një gjiro para përfundimit të kampionatit në 5 grupet e ligës së tretë, tani më dihen 4 ekipet kampione dhe atë Kamjani në grupin Perëndim, Boreci i Velesit në grupin Jug, Vllaznimi i Srugës në grupin Jug Perëndim dhe Euromilk në grupin Veri. Këto ekipe tani më kanë filluar përgatitjet për ndeshjet e balotazhit për kualifikim në ligën e dytë, që do të zhvillohen më datë 30 maj. Skuadra 5 do të jetë ekipi që do del kampion në grupin Lindje, ku në garë janë Pobeda e Vallandovës dhe Ofçe Pole nga Sveti Nikolla. Ndërsa 2 gjiro para përfundimit të kampionatit në ligën e dytë janë të njohura 3 skuadrat që do të jenë pjesë e balotazhit: Kozhufi i Gjevgjelis, Teteksi i Tetovës dhe Kamenica Sasa. Sipas informacioneve nga FFM-ja, 4 skuadra do të kualifikohen në ligë të dytë pas ndeshjeve të balotazhit, ku krahas 5 ekipeve kampione të ligave të treta do të jenë edhe 3 skuadra nga 5 ekipet kampione dhe 3 skuadra nga liga e dytë, që do të renditen në pozitën e 9, 10 dhe 11. Shorti që do të tërhiqet pas përfundimit të gjitha garave në grupe dhe në ligën e dytë. 4 ekipet fituese nga ndeshjet e balotazhit do të jenë pjesë e ligës së dytë në kampionatin e ri 2026-2027, që do të numëron 14 ekipe. Nga liga e dytë në një rang më të ulët bien 5 ekipet: Vardari Negotinës, Prespa, Sloga Vinicës, Pobeda e Prilepit dhe Golemo Konjari.